Një pyqjellë një dhurat. Po? Thumavnin e parë që pëtë bjenë menë qëtash. Adhurim. Cile? Adhurim. Adhurim. Shumë të gati kësë gjithë. Këthe e më rapsht. Kushe që kjo adhurim? Mirula. Oh. Ok, e ki pas ke menu, lete pas ke pas. Uaj, uaj, uaj. Zgjede tash një dhurat për njëve, ose unë e po zgjede për ty. Bravo. Shumë, vej shumë mirë të koke. Falinde shumë. Po të kompletoj edhe me një piano parfum. Aaaa. Të regoma për të qeni. A më në shme hop? Më i me provu me. Po. Hajde, si s'pel qenë të ndrujnë. Po, mëre, jote, a? Po. Kur është e ku që është për femna, prej pianos. Më për qanë shumë. A funduani. Apo të përqen? Këzosh! Qëtë të, se të vjera mirë?